Min bröma vlezere motra. Ujam Michele Greco, jam një vla arbreshka Kalabria. Sot jam inderuar se kjo televizion më bën një intervist mua arbreshka Kalabria. Zëmi këtë intervist me një poezi shumë të vjetër që arbresht që thot uditimin që patin arbresht kur erti në Kalabri. Kjo poezi ka për titull Petkrat e të mira tona. Kjo është një këngë, është një poezi që u shkrua 4-500 vjet kur vlezrat tan janë dheun e tire e isha jo pjesë e emigrimit qërka Greqia, që sot është e Greqijës, ma mot ishen gjithë vlezrat tan e prindrat tan ka jo kotë. Kjo poezi thot, Petkrat e të mira tona, na jam te korona, bese na kemi me ne, oje bukura more. Thel te plas me ljot ndërsi, na të lipismi o jarëbëri. Ma ljetan me lise driza, të bukur sheshe me muriza. Të bukur kronje, të bukur gropa, të bukur gjerthe me falopa. Jeme dhemi në dita lit, ljami gjith në arbëri, e mos ju shomi më me këtasi. Dalandishe leze leze, kur të visht ti njetër herë, vjen të visht ti te korona e mos gjën ti shpizet tona. Më në gjën trima hajdjar, po një qenë që qofti vrar. Kur unistin gjithanit, dherat tan i këtin kasit, burrat gjith me një shortim, thritin grat me një vajtim. Ti lehana, ti stihi, oj more, oj arbëri. Profesor Michele Greco ishte të nderuar shikues Arbiu KTV. A i do tjetë në bisedë me ne për disa minuta në vazhdim. Si jeni ndjerë kur a i ka recituar këtë poezi? Është gjua Shqipe e këtu e më shumë se 500 vjet më parë gjua që kanë folur shqiptarët. Arini ta kuptoni çfarë emociones? Çfarë emocionesh u shkakton kjo gjuhë që vjen në veshin ton shumë e njohur. Ju falenderoj shumë profesor që na e sollët këtë poezi për të gjithë shikuesit e Albu KTV, të cilët jetojnë në diasporë dhe janë përhapur si dikur arbëreshët në Itali tashmë në të gjithë botën. Ju falenderojmë që jeni bashkë me ne. Jam shumë kureshtare të di profesor Greco, se komuniteti shqiptar i arbëreshëve të Italisë, çfarë historie ka? Historia që ju jo vetëm e keni dëgjuar nga të parët tuaj, por edhe e keni jetuar. Po, në arbëresht në Italisë jemi sot 50 fshatra. Që na i thomi, jemi 50 katundë. Edhe në ashtu i themi, katunde. Shumë. Të paret katunde u ljen në 1450. Pastaj, gjithë format e emigracionet që qenë, qertin ka Shqipëria, ka Greqia, ato vitra, ka sekulli 1414, qenë shumë emigraciona, ata që janë më importante, janë 8 emigraciona qertin në Italit. Qenë edhe emigracione më të voglja se këta 8, ma këto 8 emigracione janë ata që janë më importante, që qenë më komplekse.
ka gjithë kjo këta emigrimi u, u haptin e u, u, u bën shumë fshatrat vogla, e sot me, sot kemi 50. Këto 50 janë koncentruar mbi, mbi 7 regjuna ka, ka jugu Italisë. Ka këto 7 regjuna, regjone, 35 katunde janë në Kalabri. Kemi në koncentrim me, me katunde arbresht më shumë se gjithë tjere të katunde arbresht që janë në Italijit. Mandaj, gjuha umba e erron në qikë më, më fort se ka tjere që ishen më izulum. Ma njera sot kemi 50 fshatra që flaset gjuha e vjetër 500 vjet. U thom një zemp, fshati jon ka jeto një u lind 1491. E akoma sot, ndë katun flaset gjuha arbresh, ajo arberore e vjetër, si sot u jam e komunikojnë me ju. Edhe që të kuptojmë shumë mirë. Faleminderit. Sa periudha të valve emigruese të popullsisë shqiptare drejt Gadishullit Apenin, një historia, profesor? Historia është shumë importante, pse këto fshatra të vogla mbajtin mbrënda e kreat një model që edhe sot është i gjallë, e funksionon. Ki model ka, ka di tre pjesë objektive, o dega. Një që i pari që model integrimit, që akoma sot na jemi arbresh, jemi, itali, jemi, jemi arbresh, ka gjaku, endimi mbrënda, jemi italiani, ma nëngu asimuluam bashkë me, me italianin. Na mbajtim traditat, zakonet e gjuhen ton, e atë zëmër shumë i math, që na akoma e thomi besa. Ajo fjallë rënd, që kemi na me gjakun shqip besa. E kemi më zëmër, mandaj ajo nëmbajti e në lidi fort të mbajmë rënjët tanë. Më e mira formë e komunikimit është shpia. Ka gjithë shpit e arbreshve akoma sot flaset gjuhet, gjuha mëmës, gjuha zëmërës. Prana ka sekulli qertin duhet edhe shkolla, ma e para shkollë është shkolla shpis. Atje trashegohet gjuha që prindrat jam mësojen djallërëve e vajzës. E kështu shkuan generata e generata e sot në arbresh jemi djallë. E bashkë me ne jemi djallë, është djallë gjuha, është djallë e besa, është janë gjallë zakonet që na akoma ka katunde tanë kemi aktivitetet, kemi rapsodit e Skanderbekut, e Kostondinin, e Gorin, Dorentinen. Janë këndime të vjetra që janë edhe këndohen pa muzikë, se ahirasisht muzika, e qindruan të blokuar, të fosilizuar se si ishen 5-600 vjet. E kjo një shurbes mirakull, mërkullushme, se akoma sot mbahen këto tradit kështu të forta e kështu artikuluar e komplese. Michele, ju vetë si keni mësuar gjuhën? Kush ua ka mësuar gjuhën? Oh. Ma tregoni pak historinë tuaj personale. Eksperiencën time personale asë gjuha e mësova mbi shpit, afer zjarë, afer trieses, se na thomi trieses, jo tavolino, si thuni ju ka, ka Shqipëria sotshme,
triesa, ka triesa që hahet buk, qep, valj, uj, gjithë këto hudhër, këta, gjithë këto fjallë, thohen u than, e thohen sot, ka, nga shpi, ka këta fshate arbresh. Është një, një model unik, u akoma s'pej një model kështu që, që u trashegua gjuha pa një shkollë. Pa shkollë. Shkolla ish, shkolla mamit, shkolla babit, që na i thomi tatë, tatë e mëmë. Një, janë di termine, di fjallë të vjetra akoma se sot shme. Arbëresh, si emërtim, a ka një do me thënje një shpjegim gjuhësor? Po, arbëresh, kur ertin sultin ëmrën e arbëris, qish 5-600 vjetë prapë, ata kur ertin sultin identitatin e tire. Identitata tire ishe vjen ka arbëri, gjaku arbër, e mbajti nëmër arbëresh. E kisht një, prana me sekulit shkuhën, arberia undrua me Shqipërin. No, ma kur ertin prindrat tan, prindrat dhe prindrat tan, ata njihen vetë arberin. Ëmri tire ishë vetë arberis, e murti nëmërën arberesh. Ata ka... Cilat janë si përcjush, profesor, disa nga arsyet e mbijetesës dhe të mos asimilimit të arbëreshme të Italisë, nuk është e letë të jetosh 500-600 vjetë në një vend dhe të mos asimilohet. Është një mrekulli, si ku se u shpre dhe ju. Po, po, kjo është një mrekulli, njëra sot umbajtin këto rënjë ka vetëm 50 fshatra. Shumë vitra më parë, dhe ditri se kujtë prapë, ishen më fshatra, që tërë shkuar koha, na i thomi moti, tërë shkuar moti, koha, u asimiluan. E mandaj, sot kemi vetë ca traqa, ca pak rënjë ka këto fshatra që u asimiluan. Më të shumët nëngu asimiluan, e mbajtim identitatin tonë. Një kontribut të madh ka kjo identitet që mbajtim, qenë shumë shkrimtarëra arbresh shkrujtën. E më të shumët shkrimtarë arbresh që bën livre, janë më të shumët, janë e më djegjur, thomina, më famozë, më djegjur, i kemi në Kalabrit. Patim Derada, patim Zef Serembe, e gjithë këto profesorë që janë sot shme universitetit, Zot Solano, Zot Belushi, janë gjithë shkrimtarat mdhenjë që u formuan ka qisha. Që dhe thomë, do me thonë se qisha nëmë në ostakoloj neve të mos në bajem gjuhem. Anci, kontribuirti da një dorë të mbajem gjuhem. Mandaj, sot shme, ndere ju veni ka ndenë qish arbresh, gjuha, mesha bëhet tri gjuhë. Italisht, bëhet shqip, thohet e shkruhet shqip, e thohet grek. Të tre gjuhë, ka ta që kanë rritin katolik. Tjeret, thohet vetë italisht. Do me thonë se janë shumë kontribute që patim e në që influenza qishes o politikes ka kjo tipologji emigrimi. Ku vendosën kryesisht arbëreshët pas vdekjes e Skënderbeut, profesor? U vendosën ka... Ka shumë fshatra këtu në ka pjesa jonë nga Kalabria. Edhe
më të shumët i kemi në Kalabri, pra na 5-6 fshatra janë në Sicili, ca janë në Puglia, afër Bari, ca ka Basilicata, Molise, Abruzzo, janë shumë regjuna që undajtin, sikur janë emigrimet emigracionës, e para, e dita, pra na kush është jashtë e di se vete një e si jelë të vlanë, si jelë të motrën, si jelë të kushëririn, ma i si jelë motë-motë. E nga një ka tempistika ndryshe. Është e vërtet. Po. Funksionon njësoj edhe sot. Edhe sot kështu funksionon. Edhe sot është kështu. Është forma emigracione. Një shurbes të mirë që patim na është një aki model. Të mos asimilohemi. E kjo është një model që është asim mirakulushme kjo kjo situacion se shkuan 5-600 vjet e akoma na jemi kemi gjuhën tanë. E kjo është një enigmë, është një mirakull, i thomi kështu. Sa rrin numri i arbëreshëve sot në të gjithë Italinë? Sipas censusve të hartuara së fundmi edhe nga Ministria e Brendshme Italisë. Sot shme jemi ndë një 120.000 banor që flasëmi gjuhën e që jemi ka këto fshatë arbëreshë. Shumë vjetra më parë ishem edhe 150.000, sot jemi 120.000. Po. A ka komunitete arbëreshe jashtë Italisë? Realisht ku ndodhen ato? Jo, komunitete arbëreshe jashtë Italisë në mund jenë se ëmëri ata që janë jashtë Italisë kanë njëtër ëmër. Bëmi një zembi, ata që janë greqët e thojnë Arvanites, ata që janë ka Kroacia, Zara i kresen arbëresh, arbëresh vjenë me thonë se jemi vetë në Itali, Italo-Albanese, që ne jemi ulljem në Italit, ma kemi rënjë e kemi jetërin pjesë e zëmërës arbëresh. Kemi një zëmërë ndarë di. Ju thatë që historia e shqiptarve të iku para 500-600 vjetëve, traditat, folklori, aty ka ngelur në vend, është sikur historia është stampuar. A mund të na këndoni një këngë të vjetër që ende ruhet ashtu sikur se është kënduar nga pararësit tanë dhe tuajt njëkohësisht para 600 vjetësh? Po, mund të këndoni një, mund ndonjë këtë poezi të shkrujtë, mund ndonjë ndë njetër, së të një. Një këngë, në base për të kuptuar pak edhe muzikën që është përdorur atëre. Mund ndonjë një këngë dashurije, që është, si, është, ishtë një këngë arbëreshe, që të në një të vendarti shumë famoso për gjithë jetën, Qani Trima. E këndonjë, së të një. Kam shumë dëshirë të dëgjoj, por jam e bindur që edhe shikuesit e televizionit do jenë shumë kureshtar ta dëgjojnë. Okej. Qani Trima, qani gjith me ljotë, se i ku drita që na bëne i drita, shkova ka dera jo të sisht njari, dola ka u dhe krojtesët pe, kërkova gjitoni, bo gjitoni, e mos njari më tha se ti ku je, një mjerë gule zezes mu vundër si, mu thajtin trute mu ergjith kjo jetë. Shumë prekë.
Shumë prek, se ta mendoj që kjo këngë është këndua 16 vjet për parë dhe ka ngellur ashtu e pa ndryshuar, Po, është po, me të vërtet janë, klasik. janë kënga shumë, që t'japin shumë emocion, se rëfijen, thome na rëfijen, thonë gjithë tragedjet që patin prindrat tanë. Kur janë dheun e tyre, e kjo u trashegua njëra sotshme. Mandaj, na kam falenderojmë shumë gjithë ta shkrimtarë që shkrujtin e mbajtin këto shkroma, që na sot mund jeti jam i më vlerë, se shumë më parë i shkrujen vetme, nëngi muzikojen. E pstaj, me qindrat vjetë shkuar, qenë edhe gjithë që muzikuan e sot, me, sot janë kënga të bukur tradicionale, të njohur ka gjithë vende. Shumë kënga arbreshe, tani janë i bëjnë edhe grupe muzikat të njohur ka Barcelona, ka Kroacia, ka gjithë jeta, se kanë shumë melodi të vjetra, ma me shumë emocion. Kryesisht, arbëreshët e Italisë, me të cilët ju keni kontakte dhe jeni dhe të organizuar, dhe cilat zonat të Shqipërisë kanë mbritur kryesisht? Kanë ardhur. Po. Po. Allora, që një pjesë të pare të emigracionat, Ertin ka jo pjesa Morea e ka pjesa Korona, që është një pjesë që sotshme është e Greqisë. Okay. Kur shkuan tjerët emigraciona, ertin shumë ka jugu Shqipërisë. Ka Vlora, ka Saranda, ka këto, se i kemi shumë fjalë të jugus e Shqipërisë. Mandaj, nga emigracion qertë, sual një pjesë e sual njerës ka vende ndryshme, ma më të shumët i ertin ka ata që ertin ka Shqipëria sotshme, ertin ka jugu. Mandaj edhe dialekti jon është më dialekt tosko se geg. Shumë e qartë. Kemi shumë kontakte me Shqipërinë, na, se jemi organizuar me shoqata, me federata, kemi një federacion të madhe që a thonë fa federaciona, federata shoqatave se arbreshve, me 30-40 shoqata, që bashkë bëmë këtë federat e kemi raporti me Kosovën e me ministret si Pandeli Majkon e gjithë këto që në njohë e vjen shumë herë, thëmë, shumë herë në vit e na vizitojën kur bëmi festat Ministria Centrale e Tiranës, kemi kontate shumë të mirë, bëmë edhe ca marveshje me Kjuspin, që il Centro Studimeve të Publikimeve të Erbreshve, që është Zonja Kastrat, që është direktrice. Kemi kolaboracion, kemi kontate marveshme me gjithë të shoqata që janë në Europë, të kemi të mbami të gjallë këtë qiri. Po, që mund të themi për folklorin dhe kulturën arbëreshe? A gjeni të përbashkëta me folklorin në Shqipëri? Me folklorin kemi pak përbashkje, pse folklori sotshme ishi arbre i shqiptarëve e pati influencën 5 sekull e ditaturën e otomanëve e shumë folklore kanë si kam thonë, si kam ju thonë, kanë impostacionin e otomanëve, e turqëve. Okej. Okay. Na kemi vallet, se si i thoni edhe ju, i thomi edhe na, ëmri që ndroja i valet, kemi valet që bëhen ndër pashk, e ki është edhe një të koncept i shumë importante, bëhen ndër pashk, e i kemi, bëhen si gjajper,
që thonë në italiano rigda, që janë 12 gra e 4 burra, e këndojen rapsodit e Skanderbegut. E këndohet edhe rapsodia Kostandinit me Jorentinën, gjitha jo legenda, ishtë një mëme shumë e mirë, kishtë pënënd bilj hajdjar, ka e djeta ishtë një vashës që ja thojen Dorentin. E kjo këndohet për gjithë fshatin, e këndohet një dit partikular që është e martja pashkëve. Kjo e martja pashkëve në 1464 që e lurtmja batalja luftë që bëri Skanderbeku mbi turqit e Emundit. E lurtmja, më pas të ditës. E ishte e martja pashkëve. E ka në kakatun dhe të arbreshve, festohet kjo dit e martja pashkëve, është një fest internacionale. Veshen gjithë gratë me të veshurat tradicionale arbresh, lot me are, e bëjmë festimin për Skanderbekut. Po veshjet, kush i bën, profesor, veshjet, kush i bën? Veshjet janë kusturieri, thomina, ata që qepjen arë, një kostum arbresh duhen shumë milja euro. Është pilot, a i gjipuni, ne thomi gjipuni Gjamadani, është pilot me arë, kemi, i thonë, coha, pra kemi Tumakuqen, ma është Tumakuqen, pilot me arë, me razo, e janë gjithë kostume, janë gjithë të veshura, që janë shumë pilot me arë e rinë shtrëngët. I bën gjithë me dorë. Ashtu si që kanë shumë në original, apo jo? Janë dhe ato që kanë original, ma ato që duan të re, se kanë e bëjen. E kuptoj. Të rinjt, janë të interesuar që të flasin gjuhën, shqipe, të vishen si dikur së gjyshit e tyre, apo vjetre një tendencë tani për të mos ndjekur të traditë në base për pesë breza shqipe. Edhe kana është kjo tendencë, se është në duhet, jo se s'duhet të flasin, familjare eviton të flasin, ma ka shpia flasin, prindra të flasin. Oto edhe ndërës duhet të flasin e kuptojen, se gjithë ambjendi ka jebina se fshatrat janë të vogla, janë 1.000 banor, 2.000, 3.000, 4.000 banor, e ti kur delf, ajo është gjuha. O gjuha arbresht që flasët. O e di, ose di e dzë. Ske probleme. Ndëse flasën ti, e flasën shokë. E flet shoku. E flet shokëza. Mandaj, kështu u trashegua gjuha njëra sotëshme. Me që se ju e një edhe një njësi mirë i jetës arbreshve aty, dhe vazhdimisht jeni edhe i aktivizuar me të gjitha aktivitetet që bën ky komunitet. Si shikoni, çdo të sjellë e ardhmja për komunitetin arbëresh në Itali? Si shikoni thjesht ju një opinioni juaj me këndvështrimin? Jo, opinioni jonë është se na jemi një grup studiozëra që punohemi, organizomi edhe aktivitete, bëmi, kemi edhe ca aktivitete jashtë, më të shumët i kemi jashtë italisht, e qëllëmi këtë eksperiencë tonëshit, arbresh edhe me kënka, se u kam edhe një grupë që bënjë këndomi, e thomi vlezërit arbresh, jam ka një grupë që thomi vlezërit arbresh, e këndomi, qëllëmi kënken arbresh jashtë. Ma nën qëllëmi vetë kënken arbresh jashtë, se mos është një shurbes më i vogël. Na qëllëmi evolucionën shkje në të sekullit, e nisemi, është një përkors që bëmi, një uditim, nisemi ka kënka arbresht, shkon ka kozë ka kënka shqiptar, e mbaron ka kënka ka kënkët e Kosovës. Që e kemi këtë uditim, bashkë me ne
na jemi gjashtë arbresht, pra na kemi 5 vet, 5 njerëz që janë ka Tirana, e këndojnë me ne, e një tërdi zonja janë ka Kosova, janë gjithë profesionista, ka konservatori, e qëllmi këtë model, bëm këtë model ka 4-5 vjetë, është funksionon, e qëllmi evolucionin e gjuhës ka sekullit, e kështë i pari projekt. I ditë është jetëri, se sot shme është një problem, se gjithë ata qiken ka dhe u tire, shkojnë 3 ditë që janë ka dhe u huaj, e harrojnë rënjët e tire. Ki problem është një problem serios. E na, mandaj, jemi si një model, një zemë, mbetim na, 5 sekull e në mund rrini ju 50 vjetë. Së mundi mani, së mundi mësoni prindër bilve tuaj, familjes tuaj, se si mësuan prindër atan për 5 sekull. Se kje problemi, kur flasmi me gjitha ambashatorët, thotë se jemi këtu, jemi ka kjo nacion, jemi në Zvicrët, jemi a Londra, jemi në Gjilterët, jemi në Frangët, pas ditë 3 vjetë, gjithë vëlezër qertin për emigracionën, në flasjen më familjes gjuhën original e më mesetire. Ki një problem serios. Tani është organizohet edhe një organizim për shkollet e mësues e profesorët, ti mbljetë sa më mundje, ma ki një problem serios, se gjeneratët e reja nëngduan, ma u jam njëtë, kam njëtë rejde, se është prindi që nëngdo. E këtu bën gabim i madhë prindi, se një kur është i vogël, një djalë, sa më gjuh i mëson, a i më gjuh mbjeth. E është një gabim i madhë të mos mbjeth gjuhën e rënjët e ti, se ka marrë mi njëtër gjuh të huaj, okej, a të ka vemi, ka me të zëmi gjuhën e re, se është normale, se na jep buk, na jep shëndet, na jep fuqi, ma nën kam haromi ka ertim. Se ndë harromi ka ertin, nën kemi jetë mirë për para, se ti nën ke shpirtin pastër. Profesor, a mund të quhet komuniteti arbëresh në Itali si faktor pozitiv dhe urë e rëndësishme në rrugën integruese të Shqipërisë drejt bashkimit evropian? Si e gjykoni ju? Po, kjo kërkesë që më pare është një shurpes molte importante, shumë se ndë këto ditë bëm... Jo se në këbëra u ma vlezërit tim që janë më të ljertë me kulturën, kanë një rol më importante, bën një dokument shumë të bukur. Që e presentuan fundin e vitit një dokument ka Komisiona Europejës dell'ONU, dell'UNESCO, që lipëmi se gjuhar bresh ka tjetë patrimonio UNESCO. Të bëjën këtë punë dishtin ditëri vjetë, se pat mlidhjen gjithë testimonianse, gjithë kërkuën gjithë këngë këtë katunë, mbi katunë, se dojnë dokumenter realitetit, pse kjo gjuhë ka të bëhet gjuhë e njohun ka UNESCO. E tani jemi gjithë gëzuar, falinderomi shumë profesori Altimari që koordinarti një grup me 14-15 profesore e bashkë punuan 5 universiteti, Universiteti Kalabris, Universiteti Palermo që është në Sicilia, Universiteti Venecijës, Universiteti Shtetit e Milanes e Universitetit e Salentit ka jugu Puljes. Gjithë këto universitet punuan për bashkë e bënë gjithë këtë punë e presentuan ka UNESCO. E ki është një punë shumë mirëgullueshme për gjuhën tanë, se e njohen gjithë se eziston ki territor që ka këtë gjuhë, ma në jemi shumë i s'kemi shumë vlerë në Europë. E mandaj bënë këtë punë, falinderomi se uromi se të verë gjithë se i mirë e pranë shumë.
Isha në bisedë të nderuar shikues të Albi UK TV Londër me profesor Michele Greco, arbëresh nga Kalabria. Ju e dëgjuat gjuhën e tij, mënyrën se si ai foli në Shqip është gjuha që kanë folur të parët tanë këtu e më shumë se 500-600 vjet më parë. Është shumë e kuptueshme, shumë e qartë, nuk kemi asnjë vështirësi për të kuptuar domethënien e fjalëve dhe kjo është me vërtet një mrekulli. Ju falenderoj nga zemra që ishit me ne këto minuta, profesor. Faleminderit juve që më bëtë ftesën. E ju uroj sa më të mira, juve e gjithë vëllezërit e motra që janë na dëgjojnë. Gjithë të mirat. Gjithë mirat dhe juve. Mirëmbrëma.